Pas 11 ditësh greve me premtimin se do t'ju zgjidheshin kërkesat e tyre, hedhja e pagave të prapambetura dhe rifillimi i punës në naftëtarët e rafinerisë Sërballçit përsëri Kjojhani ka gjetur të papunë dhe pa shpresë. Ata shprehen se vetëm 17% e punonjësve kanë marrë pagat, ndërsa pjesa tjetër jo. Të zhgënjur, deklarojnë se nuk i ndalin protesta deri në zgjidhjen e kërkesave të tyre. Neve na ka humbur besimi si punëtor. Ndalë për pagat, ndalë për rifillimin e punës, sepse një zvarritje kaq e gjatë që po bëhet, është pa kokë, pa drejtim. Njemi na kam bërë që çfarë them, që neve nuk jemi me populli këtij vendi. Ata po na ngrenë zgupin e para thonë burra ikni nga ky vendi dhe këtu të rrinë ata të komandojnë vetëm ata dhe të rrinë si pashallart ata. Borgjes dhe mëdhenj. Në rafinerinë e Ballçit janë më shumë se 800 punëtorë, ndaj kërkojnë t'ju dëgjohet zëri. Punonjësve ju premtua se ditën e premte do të likuidoheshin të gjitha pagesat, por edhe këtë të hënë, ata janë shprehur se ende asgjë nuk është kredituar në llogaritë e tyre bankare.